60 peshkatar të rinj janë shtuar Shkodrës pas trajnimit në kuadër të projektit për nxitjen e punësimit. Projekt ky mbështetur nga organizata ndërkombëtare e punësimit dhe zbatuar nga Këshilli i Qarkut Shkodër në bashkëpunim me Bordin Rajonal të Punësimit. Faza përmbyllëse kishte si fokus edhe përmirësimin e kushteve për peshkim në liqenin e Shkodrës. Se në strategjinë e zhvillimit të Qarkut është si prioritet kryesor edukimi i rive, formimi profesional dhe nxitja e punësimit. Për të bërë mundën minimizimin e papunësisë dhe nxitjen e punësimit duke organizuar sa më tepër projekte për formimin profesional. Përfaqësuesi i organizatës ndërkombëtare të punësimit të Uta Zeino vlerësoi se nxitja për të rinjt është domosdoshmëri që të mos braktisin vendin. Përzgjedhja e këtij aksioni është bërë duke parë rëndësinë që ka liqeni i Shkodrës për këtë qark. Liqeni i Shkodrës është jo thjesht një burim të ardhurash nga ana ekonomike përsa i përket sektorit të peshkimit, por gjithashtu është një faktor, një vlerë e shtuar në sektorin e turizmit. Projekti financuar nga Zvicra synon krijimin e vendeve të reja të punës për të rinjt përmes marrjes së përgjegjësive dhe bashkëpunimit të gjithë aktorëve në nivel vendor.